pasionant dhe të zjartë në shtratë, një uni me dy shenjat e horoskopit. Astrologët kanë përcaktuar se personat që i përkasin shenjave të mposhtme janë më pasionant dhe më të zjartët në shtratë. Ja për cilat shenja bëhet fjalë dhe karakteristikat e tyre. Peshqit. Të lindurit në shenjën e peshqve janë shumë të ndjeshëm, ëndrimtar të pabindur që nuk duan të rriten kurrë. Romantik të lindur, por dhe të zot në shtrat. U pëlqen të surprizojnë partnerin, partnere në çdo moment. Lumë si ju. Virgjëresha, natyra kontrolluese e thuajse perfekcioniste, mund t'ju bëjë të mendoni se ç'dreqin bën ajo në këtë renditje. Në të vërtet, për te këti imazhi, shihet një person i etur për dashuri. I pëlqejnë përkëdheljet, puthjet dhe emocionet që sjellin ato.